prandaj prapo të them Dora, që mjekësia është profesion ideal, jo për gjithë, për të gjithë kishë mamë. Ja shiko mamit, ha? Ka dy punë sot, një në shtet, një në privat. E që duen dy punë? Po të duen, mama, të duen. Ti jetosh më mirë, ndihmosh familjen. Apo, se dhe mos tani që babi është pa punë. Jo, më zëna, jo, nuk e thash për këtë, unë, Bert. Unë këtë e thash që Dorës ti mbushet mendja pse unë kam ngulë për mjekësinë. Pa e kuptova, moj mami, po sërsh se u entuziasmova shumë. Qiko, nuk është një gjë e bukur të bësh dy punë, në? Të dalësh edhe të shtunë si çdel ti. Tele dhe djerën, në... Po pra, pastaj me vërtet, mama. Ti vetëm 3 ditë që ke filluar punë te klinika private. Ke për të lovëmi, të tjerë dollën në më pak. Në i profesion më të rehatshëm sugjero, të lutem. Më të mirë. Në Berti, do o flasësh këtyre ti? Nuk kam kohë, në? Papa. Po da. Kramaja. Gjojë një mamë. Pa më e të gjuam, sa më po dalë. Ta dhe që nuk ka kohë. Por e bërë të mbele, ju të. Ti ke bërë një punë. Që bërë, mamë? Ja se ve gjë gjatë i punë. Shko të bagajë makines, ti me ke i filtre aeri. Shko dhe ndrojë, blejt një tri. O, kotë, është afër punës të ndë? Po. Po, se? Jo, them, pse nuk shonë amarash vetë? Do me thënë lodhesh ti, e? Po, jo, më që lodhëm, thjesht po pjusë, pse... A ti e pa përtonë, pas ka drejt babi, që se do me bëa si punë. Po, jo, me janë kurios, pëllute, pse me që e ka afër? Jo, me janë kurios, ti mund bësh, jo, gjaxi shko dhe merë dhe vetë, se nuk e ka problem. Puna është, pse ta bëj gjaxit me këto vogëlësia, kur ka një për që mund ta bëjnë këtë punë. Se të gjaxish institucion. Je më gjaxh si jo. Ikim në fat jonë. Ikam gjaxh. Qa. Mërë pafshim gjaxh. Berto, apo vjeni ka unë? Qa do bëjnë nga ti? Po qërë? Kotë, për qef, pa punë. Ka me një thënë? Po, Berto, sepse ku njeri u është pa punë, Berto. Ka kështu si angë të berdhë, e ndjeve dhe kotë, së shmije, ndjeve ti pa zotin. Të gruja po që më kam gjithë dy punë, kurse ti s'ke gjithë i punë. A, nuk e i zotin pra si gjo. Duket s'ku s'do gruja, se s'do vetën, berdo, e di. Asa vlaj, dashur që jetim, e di se m'ke qetsu me të fjallë, se me. Po më vje natyrë që më berdhë se t'kam vla. Prese glindin, e di. Pse? Si pse? Si, e ke mjot firmën, pa punje. Pikrish, pra? Do ta hap firmën. Se ja glini e ka gjithë gjithë. Pa, e po shumirat e, suksese. Vetëm një aspirin një herë në ditë. Vetëm kaq? Vetëm kaq. Një kokër aspirin? Një herë në ditë në drek. Po mua më thanë se duhet bëja shumë analiza. Po që ke bërë një fëtëm? Po më thanë se edhe mund të shtrosha. Po së është e nevojshme. Oh, po si kështu unë kisha bërë planet që ndroja gjatë. Tani, në qofë se doni të shtroani, ne nuk u aprishim, por... Po, po, po. Shkonë, po unë kam marrë dhe kredi për analiza. Po doni të bëni të gjithë? Jo, kurse është nevoja, pse? Shkoj në shtëpi atëherë. Të pëthë piti? Po. Shtëpi? Vetëm një kokër aspirin? Vetëm një kokër aspirin. Faleminderit, ti si e ëngjël. Faleminderit. Mirupafshim. Bela, rastësisht dëgjova bisedën me pacientin që sapo doli. Po, gjithçka në rregull. Ashtu. Ishte pak e frikësuar shkreti, por më tregoj që kishte marrë dhe një kredi për të bërë gjithë analizat tute. Tu u qetësua. E dëgjua? Gjua ti ëngjë. Ma mori më një. I dhash vetëm një aspirin për hollin e gjakut. Vetëm kaq? Vetëm kaq? Çfarë t'jepja tjetër? Nuk e di. Nuk mund të them asgjë pa i parë gjithë analizat. Jo, e kon e bëri ai. Edhe i doli shumë në rregull. Po, skopinë e stomakut e bëri? Jo. Po skanerin e kokës? Shqetësimin në zemër, për çfarë duhen këto? Për të mirën e ti. Edhe të klinikës. S'po kuptoj.
Punon në klinikë private, këtu nuk je në shtetë. Në ti, shefe. Atëherë, kur e di nuk mund për përcjellësh pacientët vetëm me një aspirin. Ishte mirë. Ku e diti? Kërkosa si mundje mund të dali vetëm nga një skaner. Skaner për zemrën? Punon në klinikë private. Edhe nuk mund t'i lësh të tjerët pa punë. Në të punë, mund t'i shkosh të puna e shtetit atje ku je. Po më pushonin? Jo. Thjesht po të them kushtet e punës në klinikën private ku po punon. Është zgjidhje shumë e thjeshtë, shef. E kemi pasur para syve edhe s'e kemi parë. Ku i ke pasur ti Aglin? Pse s'e ke parë? Nuk e kemi parë të dy. Ja, pa bën mua përgjegjë se tani. Jo, po të thotë se nuk e kemi parë të dy, po gjithsesi kjo ju shpëton. Ha, konkretisht. Atëherë, shef, konkretisht, juve ju takojnë 60 milion lekë TVSH e prapambetur. E di, Maria Glinde, e di, por nuk mi javin. Ja, po duhet bërë një kërkesë, shef, dhe pas 6 muajsh i merrni. 6 muaj, kam mbaruar punën. Jo, jo, jo. Ju do t'i merrni për një javë, por ai miku i im do shnoj në protokoll gjasme, sikur e kërkesën e keni bërë para 6 muajsh. Ja, do, falsifikojmë dokumentet. Jo, jo, kur? Kur? Jo, jo, nuk... Një ndrim date nuk është falsifikim, nuk ata e madhe. Dhe për një javë ju do merrni atë që ju takon, fix. Do me thënë, 20 milion. Si, 20 milion. Tham 60 milion. Jo, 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 ty 60 të takojnë. Në pra? Po, 20 janë të tjetër kujtë. Kujtër? A ti që do firmos. Pse do tim? Po, sepse ka kosto kjo punë. Si, ma një të tretën në shumëse? I po e bën për mua, mëse të tjerëve u merë nga 50%. A si bëhet fjarën, a si bëhet fjarën, si që ka kjo punë, që do atim? Në rratë parë, është falsifikim dokumentës. Jo, shef, nuk është falsifikim. Një zhvendosje datës, është një teknikalitet. Si mërë 33% e shumës për një film, për një teknikalitet? Është shumës. Ure, jë vetët, që është që parimi, mëllë? Dakor, mësit të doni, po unë se me ndoni dhe një. Ure, nuk kam që me ndoni, farë. A ti them që ta ulishet. Ore, ja Glin, jetë të rezitje, po jo. Dakor, dhe shof që ju bërë nervoz më mirë po dalë. 33%! Ma është trusa, falsifikator, hajdut, 33% nga lekët e mija. Nuk një hapë lekët. Si jene? Që vetë, na duhet një si kjallë. Filter? Filter. Kam? Si s'kam? E, për makinën tuj? Jo, jo, është për një makinë tjetër. Për një institucion. Po, po, shumë të rëndësishme. E marrë vesh, e marrë vesh, e marrë vesh. Roni, ja ku e keni. 30 mijë lekë. Po. Edhe një faturë, të lutem. Ma mori me, ma mori me, patjetër, patjetër, patjetër. Sa të shënojmë këtu këtë faturë? 30 apo jo? Jo, jo. Kaq kushtoj, po them sa të shënoj këtë faturë. Aq po dham. Po pra di unë se legët këtu i kam. Po them sa ta shënoj ke fatura. 30.000. 30.000. Ose 3.000, 3.000, ku di unë, aq shënoj. Në regull, me qartë. Aj, smerë ke vesh farë. Po di e gocë, sa ta shënoj daje këtu ke fatura. Kujtë të filtrit? Po mori gjatë tjetër dhe. Jo, më smarë zhjë. Pa filtrin pra po përshë. A e morëm 30.000 pra? Po, pra e morë 30.000, pa të daja sa ta shënoj këtu ke fatura. 30.000 lek, pra 3.000 me të reja, ta një pse? A, 3.000 me të reja? Po. Se di shumë këtem? Po, më mregu. Po, ju s'merë një vesh farë, më të keqë. Si dhe një? Nuk merë një vesh farë, për të ndaju juve. Me gjitha te, urnove faturën ku e ke, 3.000 lek, ja dhe firmen, urno. Se të zofshit. Për institucionit, zosh. Qa? Qartë. Një është mërë një vesh fare. Në erë dhe bena? Për deri sa jam tu të thot që e. Jo, nga që ke ardhur herët, thëmë, ka ndo një problem. Duhet këtë pa tjetë ndo një problem? Herët, pra? Më falë, nuk mundet njëri u të vi një herë të vetme në shtëpinë e ti herët? Jo, se me nerva qenë. Jo, se jam fare me nerva. Tjesht jam nervoze. Mirë, më mirë, nuk të pyes më. Shumë mirë, edhe unë nuk të tregoj, pse jam nervoze. Mirë më tjeti. Qfar do të të themë, qfar do të themë?
Do të them që jam e detyruar ti mashtroj klientët, që ata të bëjnë analiza kot së koti. Që kemë që përte? Apo do të them që ata duhet të friksohen, ti bëjnë analiza duke i ditur që do dalin shumë mirë, vetëm thjesht për të harxhuar ca para. Pse më për këtë e mërzitur? Po nuk e bëj dot, më bërt. Pse se bën dot? Po se kam ndërgjegje. A, mirë, në rregull. Mirë, tu ke drejt. Ndërgjegja është e rëndësishme. Edhe është normale, do të vrasë ndërgjegja. Për tani, Bela, ti duhet bësh atë që thot klinika. Për vërtet e ke ti? Me zemër të thyrë, duhet bësh atë që thot klinika. Atë që thot klinika nuk e bëj dot më. Vazh do rish. Flat. Filtri. Bravo. Dhe gjithmonë të ky tipi merr këto pjesët e këmbimit. Po, pse çka? Tipi më i habitshëm që kam parë ndonjëherë. Bën të pyetje e super çuditshme. Po mua nuk më duk rregull fare. Po, pse kështu? Po se na thoshën edhe sa ta shkruaj ke fatura filtrin. 30.000 lekë thoshëm ne. Bukur, po vazhdaj. Po jo, pra thoshte ky, jo sa e morët, sa ta shënoi un këtu në faturë. 30 pra. Jo, thoshte prap ky, sa ta shënoi un këtu, po, jo. Ore 30 aq shënoi aq e morën. Po, më madje fatjoni e thadhe me rrokje, 30.000, 3.000 me të rejat, më ç's kupton. Rënd fare, rënd, rënd. Jo, rënd. Shumë. Të betoam edhe un kështu thash. Super rënd. Asgjë. Jo, jo, rënd juve, jo ai. Eu, sjeni për këtë punë fare. Hiç. Si sjeni për këtë punë? Çfarë do të thonë? Sjeni pra për këtë punë, kaq. Çfarë do të thonë? Do të thotë që ju të dy duhet të mësoheni të jetoni në këtë hapësirë që quhet Shqipëri. Duhet të mësoheni se kush e lëviz motorin, kush është motori që lëviz ekonominë e vendit tonë. Quhet marrëdhënie në jetën e përditshme, marrja, marrja, që në gjuhën e përditshme quhet thjesht korrupsion. Xhaç, korrupsioni është gjë e keqe. Nuk është e keqe, xhaç. Është marrëdhënie. Nëse ti jep diçka, merr diçka, sepse ndryshe nuk ekziston gjë, nuk funksionon gjë në këtë vend. Në këtë rast Shitësi, po ju mëson të juve, se si të bëni një faturë të fryrë, me qëllim që edhe juve të përfitoni diçka, ja ka. Okej, okay, jo, unë jam dakord, po ne faturën do të asilëshim ty. Pavarësisht kësaj, pavarësisht, edhe mua, duhet të mësoni të bëni një faturë të fryra, që të përfitoni, marë, ja, marë, ja. Atëre, që që të bëndësh? Sfid, do shkoni prap të e dyqan. Dini në një gjithë vogër, që doni, dhe do më sili një faturë të fryrë. Kush më sjell faturën më të fryrë, ai fiton garë. Dakord? Ai që unë do të fitoj. Çami? Unë do të fitoj. Unë jam njëse për marrëdhënie me çfarë do ti. Hec. Bela, si je? Oh, Jaglin. Si kalove ti? Ja, kështu, mos e pyet. Duke u përpjekur që di. Shef, erdha të kërkoj ndjesë për pak më parë. Hajde, hajde, e kërë, nukë, ti për mjeru njësë. Jo, vjeni me atë, duhet isha përpjekur pak më shumë. Duhet isha përpjekur pak më shumë. Vetëm për kaqe? Jo, jo, në fakt erdha të them që unë e kuptova sepse u mërzitët ju. Ja, këtë të një janë që është parimore, këto. Po, 33% është vërtet shumë, ma. Êshtë merë, ma. Vjeni në atë që nuk e kuptova më parë, është paturpsi. Êshtë vjeni, orë është jashtë do principi. Prandaj, shkova prapo dhe i miku, fola, e diskutuam. Dhe e ira dhe akord kësaj rate të ndimoj, me 25%. Ja, Grit, ti më duket s'pas ke marrë vesh asgjë. Pse, shef, prap shumë të duket? Po e vrin. Po si lek duke ja pati unë? Farë, farë, farë. Si lek farë? Hiç. Hiç, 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 hiç. O shef, po nuk dhat asnjë lek, nuk merrni asnjë lek, ose do i merrni në momentin që nuk ju duhen, kjo është e sigurt. Do ti marrë lek, do ti marr mas 6 muaj kur të vjen rradha. Shef, mendoj mirë, sot është dita e fundit për të firmosur. O bëhet sot, o nuk bëhet kurr. Kurr, mos. Kurr. Ore Berti. Merë këtë kërkesë. Edhe ik. Kështu të bëj. 25% të pa firmosur. Jeni rezidentë apo jo? Pika i. Ju bashkë me Aglin. Ju më të marrë një të katërt të mirë. Po të më çojë edhe në lek vetëm një. Ku ti nuk do të fare? Çfarë bëjmë? Çfarë do bëj? Çfarë do bëj? Çfarë do të shkompanin tënde? Po të më bëj. Po bëj gjithë pak në një mënyrë që mos ma pin gjakun mua dhe unë shpëtoj. E gjej unë një mundësi. Edhe kam përshtypjen se do të hyn punë. Aha. E kam atë lart. Çka ka lekë? Do ta shoh. Ha? Një kacavite? Një kacavite, dhe. Gje da e ty? E në të kuqe? Falim dhe. E të mirë. Bo pun kjo? Fix, fix, fix që më duesh. Sa kushton? Pa, 2.000 lek me të kejë gjënda. Ka që lirë? 2.000 lek, pa tjetë që lirë, fa. Falim dhe. Edhe një faturë, lutë më? Pa tjetë që da bëjmë faturën? Se, ga që u bra dhe kliente regull tani edhe ble shpesh edhe ble për një institucion që të tash. Edhe miqve të mi do t'ju them që... Falim dhe. E mora vesh taja.
Sa e do faturën ti? Një, ti shënoj sa duash, po ti pësh një zero mbrapa, do mbi e shumë. Një zero mbrapa? Pa. Pa dajme, se kom përpje farën. Ah, sa mirë me mi vesh me dajën ti. O, na. E kem regull, shqivije. Shqivije. Shumë regull. Aj, qam. E, po dajë. Po gujem, daj gujem. Po gujem, atë sa qonë. E më të kujem, dhe qie. Një palë pinca doja unë. Pinca ka daje sa dush, pa. Sa dush. Kush jam? Ta daje këto, ku që zi? E, mirë, hajtë, mirë. A, shatë mirë, farë. 5.000 dek. Kaj shumë? Ja, dhe pasi, ba. Po hajtë, ma hajtë, po e marë. Ore, a bënë se se duke, në duke në kështë si të marunë. Se si kujtate, se ma i gjonë ratë s'ka dungë në ndonë. Jënë të regullë të? Po, jëmë se nuk të thash për keqë me jonë, po do të bëja ndërë. Që njërë? Ke fatura, e shënon do të 50.000 lekë, edhe t'japi lalë o të 5.000 lekë, shtu se edhe halë e gjigjeke. Një gjo, t'api daje t'u i 5.000 lekë që edhe mu hikë për diqonë t'u. Po, unë t'a thash për dëna i lekë, mëse qeke t'u ka vdekë t'u me t'shke. Ja, për themele, me hikësh me t'njërë për diqonë dhe për se ke halë. A t'jap vjetë. Pa hike pa se, pa të fusi të rrafme, që ta mash me më për gjithë jetën. Hike pra më në... Dhe shtonë dhe i them Bertit, kjo pun bëhet po t'lësht 30%. Më tha, jo. 30%? Kësh falë më 30%? Shkollon për të nga e para takova atë mikun tim, ju luta si Krishti, me zorë ma qoj 25%. Ja... Të betojë... Që në obzote këtë më ta? Po leka ti do ndorë? Jo, mërë më tha kur t'livrojët shumë, s'ka problem. E pa që ka shenëtora të e? Berdi prap nuk pranoj. Ska mundësi, nuk ka mundësi. I folla unë, i folli Bella, prap tha, jo. Të marri vetën qafë këshu. E prap, pra ndaj erdhët e këtu që ti flasësh, se ti je i vlaj. Që punga mu, unë e vlaj vogër. Edhe? Po me gjo mojnë. Po ti provoj njëherë, mëse nuk i dijet. Po jo, më... A do shkojnë dhe Berdi? Do i themon, o Berd, këshu. A i do më thotë mo, i ka ku merë vesh ti se jam unë vlaj madhë. Unë do i themë, po mërë poti, e vlaj madhë. Por ti nuk merë vesh ka këto punë dhe ke futë kotë, Berto. A i do në zefet. Unë zef a i. Do filloj bërtasi, do më zefi mu. Unë zef a dhe unë, do filloj në dozimi. E për në si të përë. E po Jaku po të themë pra që është i marë fund. Jo, i marë fund se... Ti e bindë ke vla? Jo, jam fëmi vetëm. Si, vetëm fare? O, fare. Ja ta shpjegojmë. Ta shi vlejzrit nuk janë për të folë me njën i tjetëri. Vlejzrit janë për depru. Qëpër dhe më thëmë kjo? Ta shpjegojmë. Atere, Berti duhet firmohu si kërkesën? Po, brënda një ore. Këtë kërkesën këtu? Po, këtë kërkesën këtu. Ku duhet firmohu si Berti? Këtu, ku thotë unë i në nënshkruari. A, këtu. Oke, okay, d'akord. Mirë. E di qëfar të kam sjellë? Bella, a të për një pyte. A të duke të rasi, për duhet të me gjithë gjezat. Arë, ti të shka që unë mendoj të do në ndimoj të ka përcejmë të qastë fështirë. Ha, edhe ti një kërshërë mas vetë. Nuk është lambala di. Ashtë ditë shka që do të në ndimoj, Bert. Qa, ti ke majtë logaritë fëshe? Gjithë të vite? Ha, e gjithë? Pak a shumë. Kjo nuk është kutia jo në kursimit. Ashtë një tjetër. Mene, ti ke mbledhu para gjithë të vite? Pa më thënë asgjë. Pa i treguar asgjë pa shorti tënë? Ha? Qeftas? Mas kurizitim, te ti e tje që të vite këtë ditë? Da e hapësh? Da hapë të një, direkt. Sotan, i një grua e jërë sa koshme. Je më e mira, je më rekullu. Ape. Bela këto janë letra. Bela këto s'ka nësi vlerë. Kanë shumë vlerë, Bert. Janë fatura të papaguara, Bert. Po ti mbledhësh të gjitha bashkë, bën një malë. E morën është, Bela. E morën është, po e marja Glinin telefon. Do firmosësh? Qa të bëj, Bela?
Kam rrugë dalë tjetër? Të thash ju kutia do na ndihmonte? Më the, bëra. Në mëngjes ta kishe se. Po ky është budallama. Çfarë kemë? E ka telefonin e mbyll. Po si kemë mos? Po çfarë do bësh tani? Çfarë do bëj bëra? Çfarë do bëj? E bëra vetes më duket. Hajde diplomat e gjallit, hajde. Gjallit. Kam se një katra vid. Sa mendon që kushton? Kjo 1500-2000 lek maksimum. Kjo fatura këtu thot që kushton 20000 lek. Ju vetëm kaq më detyroheni. Bravo, bravo. Po ti fatjon? Këto pinca thalla un, 5000 lek bën, po desha besoj, po desha jo. Faturë s'bëj fjalë. Shumë keq fatjon. Shumë keq. Dora është treguar e zonja në marrëdhënie. Korrupsion. Jo, dora fiton garën. E korrupsionet më gjash. Jo, më gjash. Të raporteve ekonomike ne që ne ndërtojmë me njëri tjetrin. Kështu që si shpërblim, dora do të marri gjithë vlerën eksakte të faturës, që do të 20000 lekë. Urdhëroni? Urdhëroni? Marr? Marr? Jap. Ndjem shumë nderuar. Po sa mirë bëra që humba këtë garë, tregon kalipsim, ja çfarë tregon kjo marrëdhënia. Tregon që si i Zoti edhe që un kam vërtetësuar përpara. Okay? E, po pra po se e ndritët juve, e ndritët. Normale pastaj prandaj është për helm ky vend, se ka njerëz si ju që thoni vetëm fjalë të mira për gjithë gjërat e këqija. Është i shkathët ai se vjedh. Ai që mashonë është i Zoti ai, është zonja Dora që na nda hutin edhe gjithë. Edhe thoni pastaj edhe me kenari që kshu vetë përpara. Po mirë. Pse kemi ngelur mbrapa ne në fund botës? Unë e refuzoj këtë gjash, kështu që e refuzoj dhe... Ika unë. Sa ke që bëri humbja. Ta djetë dhe akshalin të fiton të më gjithë. Po nëse kështë e kështë fationi? Ha me qatë do lekët prapri të shë? Jo një gjash, jo nuk e du lekët. Po ti është kur po frise se... E që unë i bërë një izia i problem babit, e da një që po frise fationi... Po si ku më vra unë dërgjegja këtu brënda? Fatjoni shkatron gjithë shka, më gjatësh. Jemi gjatë, duhet i kërkoj fali babit. Falje? Po pra, problemi që i zhida. Kosh falje që i zhida problemin? Po, gjatë. Hajde, më gjatë, hajde, ikimi. O, Fatjon! O, gjatës! Ikim pa... O, Fatjon, prisë dhe ikim pa, shprit! O. Unë kam për një gjë që mendova që ishte mirë, por është e gabuar. Babi, mos e dëgjoj. Mos flitë. Unë kam marrë të të kërkoj falje, bërë. Për çfarë të falë, më edhe mos e që ke bërë? Jo, kjo që ka bërë është e gabuar, por nuk është e dëmshme. Për kundra, zi është e dobishme. Është e gabuar moralisht. Fix. Ha. Ha, qau. Le pas të të unë, bërë. Banë mëndi kur isha në gjimnazun, që imitoja firmën identike me të të babit, me të zyshës, me të mines. Ke parë zysh? Po, falsifikoj firmën. Jo. Ta që unë dhe ishë parë, nuk e dhja që ishte falsifikim. Sepse unë e që e kështë kështë si hobi, ishte si proces kryimi për mu. Ta ishte si... Kështu është, Gjadz, është artë. Nuk është artë, është falsifikim. është artë. Falsifikim, po të me... është artë. Falsifikim, po të me... është artë, falsifikim. Do të gjoj juve dhe njëve për gjashë? Po mos e gjoj, brava! Po lërë mi të jetërë të flasë, lërë, lërë. Ate, Berdo. Unë imitova firmën tënde këtë dokumentat që ndaja gjindi. Që ke bërti, ma? Ke falsifikuar firmën time? Dhe jo vetëm kaqë, Berdo. Ako ha më shumë. Imitova firmën tënde unë. Ja dhe shak gjindi. E mori ja gjindi. Ja shtoja ti shokut vetë. E mori e shokut vetë. Tani, ajo kërkesa jote është protokollu. Po tje... Falsifikator, e di. E gjenim, ti gjenim, oma. Ti e vlaj me mirë në botë. Vërtet? Sire, që nuk kam gabu, Bert? Jo, më edhi, kam gabu unë. Gabova unë, më edhi, që i shikoja gjera drejt e drejt. E s'drejtën, e s'drejt, e s'drejt, e opa ke gromë. Ti më kësh pëtu jedën. Ti më ke hapsyt, më edhi. Vërtet, më Bert? Po ti më të regove që i një hile e vogël, që i dobit madhe. Edi, je vlaj me mirë në bokë. Ome! Ha! Kujdes e thyve të! Do me thonë, shtu i pëshkronja e familjes Kërqezi, u rikëthuj e përse. Ma e fort sigur. Je i sigur. Se mos t'kap një kriz në dërgjegje. A jo, to ti kem lënë ty. Ashtu. Dëgjo se ke falsifikuar datën e kërkesës.
Ha? Ma dhe një mos e kap me gjatë vogra dhe kapë. Babi, kur thej se i detyrohesh e gjatëgjit shumë, e kishe se të kopjoj një firmë? Në një famnjëre, po. Vetëm për një firmë? Pa e o firmë glenë shumë. Po sa mirë që pranoni të dy se unë këtë kam dashur t'ju them me kohë. Ba, ma, detyroheni shumë. Qa detyroheni? Nëse ti detyrohesh gjatë se të ka kopjuar firmën një herë, mua më detyrohesh se ta kam kopjuar firmën 100 herë dhe dokumentat e shkollës. Ty edhe ma. Ka të bërë ti? Arti. Unë do i thuash në një gjëti. Po që ti dhemë nësa i thamë që është gjë e mirë. Po pra, art. Grafik. Art grafik. Aha. Po përshatë.